Fjalori më i madh i gjuhës shqipe do të jetë gati në muajin nëntor. Fillimisht fjalori i cili do të përmbajë rreth 120.000 fjalë do të vijë në formën online, ndërsa në fillim të vitit 2025 do të vijohet edhe me procesin e printimit. Ky fjalor është dorëzuar, do ketë nevojë për unifikime të vogla teknike, ndërkohë do të jetë i hapur në qarqe akademike fillimisht që të merren edhe mendime ose korrigjime ose ide në këtë sasi faqesh. Normalisht për impërdorim mund të shkojë deri në 3 vëllime. Fjalori i ri është hartuar mbi parimin e përfshirjes së të gjitha fjalëve të trevave shqiptare, shprehet pedagogu Shezai Rokaj, i cili në këtë proces mban edhe rolin e zëvendës kryeredaktorit. Qëllimi i këtij fjalori është që të ngrihet mbi fjalorët ekzistues që janë të Akademisë së Shkencave, kam parasysh fjalorin e 80-s, 84-s, 2002-shit, 2006-s, 2020-s, dhe të ketë pretendimet të një areali shumë të gjerë që i përgjigjet në mënyrë të drejtë hapjes hapësirës shqiptare brenda trojeve etnike. Fjalori i ri i gjuhës shqipe është një punë bashkëpunim mes Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, Akademisë së Shkencave të Kosovës, si edhe gjuhëtarëve nga Maqedonia e Veriut.